hidhni, që po thoni, në ato video që i të vetë, personi Andi. Unë e kam dihur për kuriozitet. Ka shumë vëllë. Na që po para përgatisja vetëm. Po, e dam. I kam. Po, edhe po thoja, ja, kështu do ta shaja dhe ne. Po shaja unë një moment aty. Pastaj thoja vetëm, bravo. Ja, kështu si do të bëhet me stresin që jam në parë, ku të shkoj në fort që jam në parë. Ulja të do marrim hapë dhe krahë, do kështu të çajm, çaj për mamin, çaj për ishin, çaj për ti. Po.